Unë jam Flamur Shala nga firma Fokus Strategie GmbH në Grendel apo Grendel Strasse 19 në 6004 Lucern, Zvicër. Japim sim online në Matematikë. Videot e mia, video incizimet apo leksionet e mia i publikojnë në matematika.ch apo Fokus Strategie.ch e kemi ditën e mërkurë 24 Mars. Dhe po dojmë nxjerr formën e koordinatave. Nga dy informata, do më thonë, posedojmë vetëm dy informata. Kemë e njëjmë pikën P me koordinata 505, e kumë vizatu këto. Kjo është pika P. Dhe pastaj kemi vektorin 250, do më thonë, levizim në boshtin X në 2 hapa, 2 në të djathë 3, në të djathë 4, në të djathë 5, në të djathë, në fakt, këtë shembull e kemi pa një vidin e kalum. Po du me prej dhe boshtin Z, do më thonë, ngritim këto dhe 2 hapa për pjetë. Dhe kjo është këtu e kemë vektorin normalin. Vektorin normalin mundëm me zhvendosa, mundëm përshemë me thonë, e kemë ka në altë pikën Q, me koordinatat x, y, z, e kemë pa disa herë pika Q, është dikon në sipërfaqen tonë e, nuk është e caktu me ku, po na duen, po se bashkë që farë x, y, z, po na duen, po në zërë formën e koordinatave. Dhe na e dim se nëse lidhëm pikën P dhe Q, kemë këtu një vektor, vektori P, Q, edhe këtu e kemë një këndë drejt. Nëse kemë një këndë drejt, sepse vektor normalja, për definicion, vektor normalja është normal, apo ortogonal, apo këndë drejt, apo 90 shkallë me, si përfaqen të unë të rafshta, në këtë rast, për punë se pika P dhe Q janë pjesë të si përfaqës, pa tjetër se duhet me qenë edhe drejtza e cila e lidhë pikën P dhe Q, apo vektori cili e lidhë pikën P dhe Q, janë pa tjetër kënë drejt me vektori normalin NE. Dhe për këtë arsye shkrujmë këto shkurtimisht. Vektori P, Q, herë vektor N. Dhe kërë në dëgjojmë se dy vektori janë kënë drejt, na duhet gjithmona me menu se apo na duhet me rikujtu se pa tjetër se këta dy vektorë, rezultati apo skalar produkti ty në është 0, sepse kozinus nga 90 shkollë është 0. Dhe na e dim, skalar produkti është dy vektorë, do më thonë skalar produkti vektor A herë vektorin B, apo kozinus 90, apo kozinus alfa, në këtë rrasë 90 shkollë herë, gjatësin e vektorit A herë gjatësin e vektorit B. Dhe kombinimi këtyne fakteve, këtyne karakteristika, nësjelën direkt të ekuacioni PQ herë në I. PQ në, barës dhe 0. E pra, dhe me thonë, me tjera fjallë shkrujmë këtu, marrën pikën e fumet, është x, y, z, minus 5, 0, 5, herë vektorin n, në këtë rast ta 2, 5, me 2, bara zi 0. E shkrujmë këtu, akim x, minus 5, herë 2, plus y, minus 0, herë 5, dhe në fund, plus z, minus 5, herë 2, bara zi me 0. Dhe kjo rezultat në 2x, minus 5 herë 2, plus y herë 5, minus 0 herë 5, plus z herë 2, minus 5 herë 2, bara zi me 0. Dhe kjo rezultone 2x minus 10, plus 5 y, minus 0, 5 është 0, plus 2z, minus 10. Dhe rezultati është 2x plus 5 y, plus 2z, minus 20, bara zi 0. Forma e koordinatave të si përfaqës e. Me ka që kemë kry të tyre. Por, ata një përdu me nëzirë dhe, pa tjetër, skicën kësaj si përfaqës dhe për këtë arsye prej me bosh në x, y, z. Prejra me bosh në x, ndodhë në pikën x, 0, 0, me bosh në y, me 0, 0, y, 0, dhe me bosh në z, 0, 0, z. Këto pika i futim këtu koordinata, apo pika i futim në si përfaqën, në formën e koordinatave të si përfaqës tona, konakt.
dhe kemi këtu 2x plus 5 herë 0, hup, plus 2 herë 0, po hup, shumë 2x minus 20 bora 0, apo, apo 2x bora 20, apo thjesht x bora 10, pika e parë, prerja e parë, me boshtën x, apo prerja e vetë me boshtën x, është në pikën x bora 10. Pastaj kemi 0y0, shumë të 2 herë 0, plus 5 herë y, shumë të 5y, plus 2 herë 0, minus 20. Dhe kjo rezulton në... Hmm, 5y barazi 20, apo a, y barazi 4, a, prerja e boshtit y dodhë në pikën 4. Dhe pastaj kemi zehin, 2z minus 20, barazi 0. Dhe kjo rezulton në a z bora z 10. Apo 2z bora z 20 dhe kjo është a z bora z 10. Do thon prerja prerja e tretë komponent. Sipërfaqja e një rrafsh e ka këtë formë. Ai kem këtu një trekëndsh. Kem këtu një trekëndsh dhe kjo është sipërfaqja e jonë. A pika Q, pikën që këtu në skicën tonë, është prapa këti muri këtu. Për jetë që është mundën me levista një dhe pikën që këtu. Në një pika, për shemë ka poshtë, s'ka dërët. Sepse pika që ka koordinatët x, y, z, mundën me levist ku dojmë. Dhe kemë këtu, pikën që me koordinatët x, y, z. Së neve thjesht përna duhet, kjo pika që është më shumë një pikë imaginare. Nuk ekziston në realitet në kuptimin, nuk mundem me shku direkt te pika që apo tjetër qysh më shtru, çdo pikë e sipërfaqes E pas pikës P është pika që. Asë mundem me ndërtu me vektorin 0, nuk mundem me ndërtu këtë sipërfaqen. Me tjera fjalë, pas pikës P mundem me zgjidh çdo pikë në sipërfaqen tonë. Si që për me ndërtu, dhe më dhonë këtë farë se përfaqen me formën e koordinatave. Në videon e radhës, një shembull i ri. Për shembull e morim si përfaqen në të cilën, një si përfaqen në të cilën kemë si vektor normale 2, 5, 3, ose 2, 5, 4, në kështu më radhë.